Gjykata e Elbasanit ka lënë në burg kryetarin e Partisë Demokratike të Librazhdit Bujar Vreto, kreun e degës së Prenjesit, Arjan Krasniqin dhe dy protestuesit, Bujar Kojku dhe Dashamir Boja, të akuzuar për protest palishme. Togat e zeza vendosën të lënë të lirë ish deputetin e Partisë Demokratike, Aurel Bylykbashi dhe dy sekretarët e degëve të Selis Blu në Librazhd e Prenjes, Erlin Gura dhe Leonardo Zuni, për të cilët prokurori Ridvan Suka kishte kërkuar arrest me burg. Të arrestuarit u akuzuan për sulmin me sendet forta të eskortës së kryeministrit Edi Rama në protestën e 12 qershorit, duke tentuar të pengojnë dhe mitingun në qytetin e Librazhdit. Jashtëdyerve të gjykatës, 10 mbështetës dhe familjarët të arrestuarve pritën vendimin e togave të zeza, të cilët u shoqëruan dhe nga ish deputetët Edmond Spau dhe Luciano Bolçi. Kujtojnë se me vendime të tilla do të trëmbin opozitën, përkundrazi nesër do të na ketë edhe më shumë në të gjithë Shqipërinë. Kudo ku shkon Edi Rama për ta kundërshtuar dhe për ta detyruar që t'japi dorëheqjen. Rama mendon që do zbehet qëndrimin ton, qëndresën ton, por tjetë i bindur që, si që kemi deklaruar, nuk i ndajemi këmba këmbës deri në shkullin e ti nga karrikja e pushtetit. Ndërko këtë të djelë, në kuadrë të protestave kundër kryeministrit Rama, policia e Korçës ka proceduar penalisht 3 qytetarë, të cilët akuzohen se kanë kundërshtuar punojësit e policisë, si edhe kanë hedhur sendet forta në çastin kur ka kaluar eskorta e kryeministrit. Por sërish protestat nuk kanë ndaluar, edhe në Grabovicë eskorta e kryeministrit u prit me thirrjet Rama ik, ndërsa për të mos lejuar incidente u angazhuan forcat shumë të policie, por edhe specialet.